Luizi dhe Melinda zbulojnë ditën e publikimit të bashkëpunimit të tyre. Luizi Illi dhe Melinda Ademi do të vinë me një super bashkëpunim. Ato përmes një postimi në Instagram tashmë kanë zbuluar dhe datën e publikimit. Kënga e tyre do të publikohet më 14 qershor, ora 18. Titulli ende nuk është treguar, por shpresojmë dhe mendojmë që ky do të jetë një nga hitet e radhës së Luizi Illit.